Beci është një fshat i vogël në pjesën qendrore të rrafshit të Dukagjilit. Ai ndodhet 5 kilometra larg Gjakovës, në veri perëndim të saj. Banorët e tij kryesisht janë të fisit mërtur, me përjashtim të një familjeje të fisit Thaç, një familje e fisit Krasniqe dhe Morind, e ardhur më vonë. Bashkëtesa, harmonia dhe respekti ndërfetar i banorëve të Becit janë një shembull që frymëzon, një model i qytetarisë dhe emancipimit shoqëror. Ky fshat i dy besimeve fetare, prej katër vëllezërve, ka një histori qëndrese, patriotizmi dhe adhe dashurie. Banorët e tij shquhen si punë mirë, bujar e me shpirt human. Njëri prej tyre është edhe Zep Rustem Ndoja. Në mosh fare të re, kursa po kishtë mbushur 16 vjeç, ky i ri i fshatit Bec, në kërkim të një jetë më të mirë, në vitin 1968, mori rrugën drejt Europës. Ëndra e tij për liri, prosperitet e barazi shoqërore, fatkeqësisht nuk mund të realizohej në vendlindjen e tij. Pikrisht në atë vit, në nëntor dhjetor në Kosovë, kishin shpërthyer demonstratat masive për Kosovën Republikë dhe kërkesat të tjera si ngritjen e një universiteti në Prishtinë, statusin e barabartë të Shqipes me Serbo-Kroatishten dhe masat të menjëhershme për të përmirësuar situatën ekonomike. Kjo ngjarje alarmoi autoritetet federale, që më njëherë filluan përdorimin e forcës mbi protestuesit. Duke analizuar situatën e asaj periudhe, gazetari dhe studiuesi i njohur Elez Biberaj, në librin Çështja kombëtare shqiptare shkruan: ndërsa ekonomia vazhdonte të shkatërrohej, pakënaqësia dhe trazirat mes shqiptarëve po rriteshin në mesin e viteve 70. Kosova u bë dëshmitare e daljes së një lëvizje që kërkonte shkëputjen e Krahinës nga zgjedha e Serbisë. Në të vërtetë, Zef Ndoja dhe bashkëmoshatarët e tij e kishin parandjer dhe kuptuar perspektivën e tyre të errët në Kosovë. Rruga drejt Europës, drejt lirisë, ishte zgjedhja e duhur, sepse si çdo ta vërtetonte koha, dhuna dhe persekutimi për shqiptarët në Kosovë vazhduan gjatë. Fillimisht në Itali, e më pas në Austri dhe Gjermani, Zef Ndoja punësohet dhe vijon kurset për të mësuar gjuhën gjermane. Pas marrjes së njohurive të nevojshme, ai filloi punën si përkthyes, çka ishte një kontribut mjaft i rëndësishëm për bashkëkombësit e tij. Gjatë qëndrimit në Zvicër, në vitet 70, Zefi punësohet, por kryente edhe punën e përkthyesit, ku angazhua gjerësisht në veprimtari humanitare dhe kulturore. Nga viti 1984 e deri në vitin 1990, Zefi ndihmonte në pjesëmarrjen e Shqipërisë në panajire që organizoheshin në Zvicër, ku prezantoheshin eksponate kulturore, artistike dhe tradicionale të popullit shqiptar. Unë Zefin e një prej viteve 80, kur u arratisa me gjithë dhënë tim në Zvicër, po si u stacionuam aty në përmjet do shqiptarve, në thanë që është një person që më një ndimu juve, dhe kur hasën e Zefin. Pastaj Zefin në mori, në mori në banesën e tine, në këshiloj, në vëzoj, po me gjithë fuqinë sa kishaj, edhe bëmirësin që kishaj, në ndimoj në shtetin Zvicran. Unë nuk isha shumë interesum për qëndroja atje, se isha ma familjar, kurse vdohë që e dojë binën e Titos, a i kishtë të nevojë. Dhe kështu që Zefi e murë si obligim kombëtar, shqiptar, dhe ja rregulloj ganio dokumentat për qëndrimin për hershëm në Zvicër. Me mendimin e Zefit, sot ai është në Amerikë, ka kriju familje, gjitha të mira t'i ka. Zefi ishte ai personi do thotë që e qojnë kom. Ishte angel, që pa kur fa dalimi i ka ndimu shqiptarë, edhe popullë. Për Zefi nuk mund me thonë asë kush, shka ishte, qysh ishte, a ishte si një angel në qjellë,
që e shep poplin i saj. Sa po trokiti liria në Shqipëri, ba ishte ndër të parët që me mbështetjen e shoqatave humanitare, kryesisht në Austri, organizoi grumbullimin dhe shpërndarjen e ndihmave për njerëzit në nevojë. Veprimtaria e Zef Ndojës do të pasqyrohej në shtypin e kohës. Gazetat e përditshme në Shqipëri dhe mediat e huaja i kushtuan faqe të tëra veprimtarisë së tij humanitare, që shtrihej deri në fshatrat e skajshëm të maleve të veriut të Shqipërisë. Kjo veprimtari u intensifikua pa ndërprerje dhe në vitin 1993, me përkushtim të veçantë, punoi për dërgimin dhe shpërndarjen e ndihmave humanitare që vinin nga shumë shtete europiane për zonën Nikaj Mertur, e cila është edhe origjina e familjes Ndoja. Adatarën e flakë Zef Ndojën e kam njohur rastësisht në qytetin e Shëngjinit, ku ishte vendosur shoqata e tij bamirëse në ndihmë të popullit ton. Ishte koha kur kombi im po përjetonte prej dekadash një skamje të vërtetë. Ai erdhi si angjëll i Zotit me i dalë Zot njeriu dhe kombit. Duke parë nga afër veprimtarinë e tij dhe të antarëve të shoqatës, ardhur nga Zvicra si mision humanitar dhe fetar, kam patur rastin buz valeve të detit, si që ishte deti i shpirtit e tij i trazuar deri në padurim. Ta intervistoja në vitin 1996 për gazetën Rilindja Demokratike të Tiranës. Në atë kohë punoja si gazetar në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Zemëbardhësinë e tij e përjetuan shumë njerëz në nevojë, nga shumë vise veriore të vendit tonë. Në shpirtin e tij të bardhë, në fjalën e tij të qiltër, me dorën e tij që dinte të jepte, i lindur për të tjerët, edhe kur mbi supi rëndonte sakrifica dhe mundimi, njeriu mund ta dallonte lehtë frymën e tij prej misionari, që aq shumë i kishte munguar vendit tim, i shtypur dhe gjakosur në diktaturë nga luftat mërshme klasave. A i erdi në Shqipëri si një shtektar, për të qelu tek njerëzit shtegun e mbyllur të shpirtit të lirë. Me humanizmin e ti të trashëguar nga familja fisnike gjakovare, mikpritse dhe bukdhen, kombinuar me atë prindimore, ku ai punonte e jetonte prej dekadash. E kam në retinën e syve atë njëri energjik, me një shqipe gjeknishtet pasër, ashtu si që kishte idealet, kombinuar deri në shetri me oratën e besimit, si pas mësimeve njerëzore të përbotshme të shërbuesit tonë. Zefi, për shumë vite nuk mund të hynte në Kosovë, pasi kërkohej nga strukturat e pushtetit serb për t'u arrestuar, pasi ishte skeduar për veprimtarinë e tij për çështjen kombëtare. Veprimtaria e Zefit ishte e fokusuar që t'i delnin ndihmë gjithmonë atyre familjeve në pjesën veriore, por edhe në pjesën që ka qenë rrethi i Shkodrës. Pra mu me kujtohet një rast i veçantë, aty ku pa 7 kamiona të ngarkuar për mendima, të cilat ishin drejtuar dhe udhëheqin nga Zef Ndoja. Unë kom dëgjuar edhe fshatart asaj zone, duke nisë nga Abraham Curri, zonat e Abraham Curris, pra veçanërisht me theksim e ceki të Legbibajve, ku ka thonë edhe kom pyqë shka e në ta kamiona. Tha, Zotin Qilë ne ka qu edhe Zef Ndoja, aje cili po ne jep buk, po ne jep veshmbathje, po ne jep lopca, po ne jep flitore, po ne jep gjdo gjonë që lypi jeta, pasi që ajo zonë ishte në njërën ma mjerushme në atë ku. Dhe Zefi ishte aje i cili e vunin dispozicion shnetin e vetë, dijen e vetë, mundësin e vetë dhe ja fali vlazeve të një gjaki. Dhe aj gjak e thiri për në atë ku që t'ju delë ndim ati i popli i cili kishte nevoj për djallin e tyre që ishte Zef Ndoja. Ndihmat ju usollën nga Karitasi, me iniciativën e Zefit në këtë zonë të thellë malore të Malësisë së Gjakovës, konsiderohen si ndihmat më të mëdha që kanë ardhur ndonjëherë. Kanë kaluar plot 3 dekada, por koha nuk e shlyen kontributin e pashoq dhe angazhimin e këtij malësori fisnik me zemër të madhe. Kjo zonë është një zonat më të thella, më të varfra
edhe me relief shumë të zorshëm për me jetue, po kjo ka qenë e nevojshme shumë për të animuar, sepse është largë qytetit, largë gjitha qenërve banimit, zona thyme komplet tereni pa rrugë, pa kurgjan, edhe ka rritë me prunë këtë zonë, një ka mërturit. Nima, sa edhe sot e kësa dite, ka 30 vjetë që i mi përmendin fshatartë, për në kontributit që ka dhonë Zef Doja. Ka prunë dhe materiale për spitalin e qendrës Ligvibaj. Edhe i ka shpërda me komision njërë perfekte këtu. Edhe sot e kësa dite më anëmen. Jam banorë fshatit Ligvibaj në zonë e një ka mërturit në Tërpoj. Kam le, kam jem rritë dhe jetaj këtu. Si në gjithë Shqiprin, sistemi komunist që në alat varfër, në varfër e më mirë me thonë, në ndajtën kur dojli demokracia, në ndajtën ishin, ne si zonë edhe trafikonim varfërin, për arsye se tereni shumë i thyëm, të pjellore shumë pak, edhe largë qendrave të banuara si Shkodra, Gjakova, të cilat ishin shumë largë për të ndikua na. Të na, për në vitin 1993, kanë ardhë këtu dhe e na kanë sjellë nehma nga mos gabofshën nga Karitasi. Në krye të karvanit që u prindte këtu në nehmave të kokon Zef Noja, me origjinë nga mërturi, nga fshati Raj, nga një familje shumë e spikatur, nga familja e legendës trimëris Pal Raja, edhe u ka prinja aty, ne na i ka prun këtu, ka kon hera parë në jetën tonë që njerëzit janë ngop me rroba, janë ngop me gjana që s'u ka shku mendja. Edhe unë si në atë kohë isha kërë plak e fshatit Ligvibaj, edhe kisha 1156 banorë së fshatë. Jam përpjek sa ko mujë që të kemë përfitim e fshatë nga këtë nëjma. Jam da shumë i knasim në ta. Tu i qenë një zonë shumë e varfën. Kontributi i Zef Nojës me shok, ashtë i paharrueshëm, ashtë hera e parë në historinë që mahet mend, që fëmija e shkollës janë ngopë me këpucë, me rroba, edhe kur kanë ardhë me robat lagura nga shkolla, i kanë pas të tjera të gatimi në ruë, të thame, gjo që nuk e kena pas përjetue, kyna ka batë mundur, kë njëri humanist, e falëndaroj shpirtënisht, dhe e falëndarojnë edhe njerëzit sahër bjën biseda. Banorët e Nikaj Merturit nuk do të harrojnë as njëherë njëriu që u gjendë pranë në ditë vështira, kur u mungonin ushqimet, beshmbathja, dhe ilaçet. Secili do të tregoj diçka, të sjell në kujtesë ndihmën e pakursyer të Zefit e të shpreh mirënjohjen e thellë. Jam Pjetër Leka, Ligvibaj, lindë banus në këtë fshat. Kam qenë kur kanë ardhur nimat për herë parë në këtë zonë nga bomirësi Zef Noja. Ne na u ka dukur si çudi. Nima domon që zona jo nuk i kish parë ndonjëherë. Zona kish dalë nga sistemi edhe ishin çakorduar tëna institucione shtetërore. Edhe ishte shumë e vështirë që ta njerëzit kishin me të sisirë kur ajo kopeja pa që banë edhe nuk dinin se si të orientuashin. Edhe donë Zotit, ky burë me zemër të madhe, me shpirë të madhe, human, sjellë Zotit e bjenë kësënim ashtë në këtë zonë që e kanë përkra edhe ja kanë dhënë marë qysh aso kohë që i kanë marë me të nima mund të kenë shkuë njerëzit e dalë dhe jashtë shtetit sepse ishte një nima shumë e madhe për këtë zonë. Falë këti burri, këto roba që soli, këto nima që soli, i pajisën njerëzit me veshmatje, me këpucë, me nëjmonë shkollat, edhe me teste shkollore, dhe me lapsa, dhe me libra, dhe me shumë gjana, dhe më hanë ishin nima shumë të shmura, dhe më hanë nuk ishte pa ndojherë këlloj nime në këtë zonë. Zona kuptohet që kjo është një zonë shumë e varfër, me popullësit madhe, nuk ishte tokës për me përbalua dhe ishte shumë e zorshme me jetuar, me thanë drejten. Po, këj burri madhë, me shpirt madhë, në imaj shumë këtë zonë. Respektin që ka baj për këtë zonë, e ka gjithë mërë në zemën atona.
Dhe ka ardhë koha që edhe institucionet ta njohin këtë respekt dhe ta shprehin institucionalisht, sepse e meriton përjetësisht. Krahas ndihmave në këto fshatra, Zefi solli edhe ekipe mjekësore nga vendet evropiane, që udhëhiqeshin nga doktor Johannes Wilde, doktor i anatomisë në Universitetin e Vienës. Mein lieber Freund, Zef Ndoja, ist vor 9 Jahren 61-jährig gestorben. Zef Ndoja e kam njohur në vitet 90. Në vitin 1993 nga Bari, erdhëm në Shqipëri nëpërmjet portit të Durrësit për të sjellë ndihmë. Brenda ditës, nëpërmjet një rrugë mjaft të vështirë, mbërritëm në Lek Bibaj, ku Zefi kishte organizuar gjithçka. Ai ishte një njeri papërtuar, zemër mirë dhe i donte shumë njerëzit, për të cilët u angazhoi shumë e nuk kursej asgjë në ato ditë të vështira. Për mbështetjen e njerëzve në nevojë në zonat malore, në veri të Shqipërisë dhe shpërndarjen e ndihmave, Zefi punoi deri në vitin 1998. Shqiptarët kanë një shprehje shumë bukur ku thotë miku i mirë në kohët vështirë. Dhe Zef Ndoja ishte një mik i mirë në kohët më të vështira të shqiptarëve, të cilët u përballën me dhimbjen e tej skajshme të shkaktuar nga terrori serb në Kosovë dhe ardhja e madhe e eksodit të vëllezërve kosovarë në Shqipëri. Dhe pikrisht këtu fillon edhe njohja me Zef Ndojën. Dhe pikrisht ky kontakt ndodhi në një moment kur unë isha student në Itali dhe Caritasi i vendit ose më kishte ngarkuar që të koordinoja ndihmat dhe bashkëpunimin me Caritasit lokale në Shqipëri me personat në nevojë që ishin në kontekstin e Lezhës, dhe aty pata edhe njohen me Atë Luigi Amatun dhe së bashku me Zef Ndojën kemi krijuar një grup kaq efektiv, kaq të jashtëzakonshëm sa u bë lehtësim i lotëve, i dhimbjeve të tej skajshme dhe sidomos të vetmisë që personat ndjenin kur kishin ardhur se ishin me të vërtetë të larguar nga dashuritë e tyre, nga dhimbjet, disa edhe kishin humbur personat e afërt në Kosovë. Dhe kjo bëri që ne të ngjëndemi pikërisht përballë këtyre personave duke dhuruar jo vetëm ato që ka thot nën Tereza, jo vetëm ndihmat konkrete elementare, por të dhuronim dashuri, dashamirësi për ta. Sepse shpesh herë është pikërisht dashuria që mungon në tyre njerëzve, jo vetëm të mirat materiale, jo vetëm për ta veshur, për ta mbathur një person, për t'i dhënë për të ushqyer, por sidomos dashamirësia konkrete në momentet kur ai ka më shumë dhimbje. Pamsesi, së bashku me Atë Luigi Amatun, pamsesi Zef Ndoja, edhe do thoja pa egzagerim i madh, Zef Ndoja kishte krijuar një qendër në Shëngjin, ku ishte bërë pikë referimi për personat në nevojë të çfarë do lloj natyre. Kishte persona që ishin me probleme familjare, me probleme të skamjes së zakonshme, sepse Shqipëria akoma po përjeton të momentet e dhimbjes të postkomunizmit, sepse lehtë mund të themi tani që komunizmi ka kaluar pas kohë vërtet, pasojat ishin me të vërtetë reale, konkrete dhe të prekshme. Dhe pamsesi ky person kishte krijuar një rrjet jo vetëm në qendrën e tij, por një rrjet njohjesh kudo në zonën e Lezhës për të ndihmuar personat në nevojë. Personat në nevojë, siç e thash, që kishin nga më të ndryshmet, kishin një diapazon të jashtëzakonshëm nevojash. Për këtë arsye, rrjeti që ai kishte krijuar na bëri përshtypje jo vetëm ne si persona, por na bëri përshtypje edhe si Caritas për të parë faktin se si Caritasi pra është aty ku është i prekshëm tek personat. Nuk ekziston Caritasi as bamirësia, as qasja dashamirëse ndaj njerëzve në nevojë në ajër. Është i prekshme. Për këtë arsye them që me Zef Ndojën ne kemi prekur një person i cili realisht ishte pranë tyre. Më ka bërë përshtypje shumë, sidomos nëna një fëmije, e cila ja dedikonte jetën e tij e kësti fëmije pikrisht fakti që Zef Ndoja kishte arritur që krijonte kontaktet me mjekët në Perëndim, në Europë, për të shëruar këtë fëmijë, i cili sëmundjen e kishte të pashërueshme në Shqipëri në atë kontekst kohor, në atë kontekst teknik të mjekësisë shqiptare. Por dashamirësia nuk mungonte, por ishte pamundur që një gjë të tillë të bëhej në Shqipëri. Për këtë arsye, ai gjeti kontaktet dhe kjo gjë u realizua në Evropë. Ky është vetëm një rast, mjaft raste të tjera, por do të përmend edhe raste të tjera që kanë bënë me një fakt me natyrë edukative. Kishte krijuar këtë qendër Zef Ndoja, ku jep të mundësi personave edhe se si të ndërtonin jetën e tyre, se si të mos braktiseshin në dhimbjen dhe mos braktiseshin në humbjen e vetë, sepse do të gjendeshin mënyra se si këta persona të merrnin në dorë fatin e tyre dhe me eksperiencën që ai kishte në Zvicër, me përvojën që kishte parë në Evropë, kishte mundësi që të jepte një mënyrë njohje të botës së përtejme, të botës evropiane, se si një person mund të bëjë një biznes vogël, si një person mund të bëjë një punë të denjë dhe ta ka përcej dhimin, ta ka përcej varfërinë e tij. Kjo më ka bërë shumë përshtypje sepse në fund fundit çdo bamirësi është edhe edukim.
sepse nëse ne e konceptojmë bamirësinë vetëm duke dhënë për të ngrënë apo për të veshur një personi, nuk kemi bërë asgjë. Nëse nuk arrim të mësojmë atij se si duhet ta tejkaloj dhimbjen e tij, ta tejkaloj skamin e tij. Në shkrimet antike dhe në simbologjinë, shpeshherë ndodh që ne ta gjejmë trekëndshin, fenomenin e trekëndshit si simboli i perfeksionit. Dhe në fakt kështu është, trekëndshi në antikitet ka qenë simboli i perfeksionit. Në legjën këtë gjeta, një trekëndsh simbolik kaq interesant që kishte bënte me tre persona, atë Luigi Amato në Shënkoll, Dom Antonio Sharre në zonën e Zadrimes dhe Zef Ndoja në zonën e Shëngjinit. Këta persona tashmë nuk ishin vetëm persona, po ishin shndërruar në institucione, të cilët ishin bërë pikë referimi për personat në nevojë kudo që ishin, po jo vetëm për personat në nevojë, por për çdo person që në veten e tij donte të vinte të jepte edhe një kontribut. Pra duke bërë kështu një dinamik shumë interesante ndihmës për personat, por edhe e thërritjes së personave që donin të jepnin një ndihmë për personat e tjerë. Kështu që do thoja pa frikë se në rrafshin e krejt fushës së Lezhës, krejt Zadrimes dhe Shëngjinit ishte krijuar vërtet një rrjet, një ind i cili mbante në vetvete gjithë rrjetin dhe hapësiren e personave që kishin nevojë dhe ata e kishin një zë që t'ju jepte atyre përgjigje dhe pikërisht një nga këto tre zëra të mëdhenj, do t'i quaja, ishte pikërisht Zef Ndoja. Shpeshherë më kujtohet një pasazh nga Ungjilli që thotë zëri i tij që klith në shkretir, një nga këto zëra ishte pikërisht edhe ai Zef Ndojës, zë që thirr kushtrimin për personat në nevojë, që të mos i braktisim. Dhe ky zë ishte jo vetëm për personat që ishin të Shëngjinit, të Lezhës apo të Ulëtërsirës, perëndimore të rrethit të Lezhës, por ky zë u bashkërendit, u harmonizua bashkë me ndihmën që u dha për personat dhe vëllezërit tanë që vinin nga Kosova në Shqipëri në 99-ën, në tmerrin e marsit të 99-s, që u shoqërua pastaj deri në fund të qershorit të atij viti. Kur situata në Kosovë kishte marrë për masa dramatike nga terrori serb, Zefi kthehet nga Europa për të ndihmuar dhe mbështetur refugjatët që vinin në drejtim të Shqipërisë. Ishte data 4 prill e vitit 1999, kur Zef Ndoja, në media televizive, pa radhët e gjata të bashkëfshatarëve të tij në pikën kufitare në Morinë, të shpërngulur me dhunë nga forcat paramilitare dhe policia serbe. A i me njëherë nga Shëngjini dhe Lezha, organizoi disa makina për t'i pritur dhe marrë bashkëvendësit e tij, diku në afërsitë të Kukësit, për të cilët kishte siguruar edhe ushqime. Me të arritur në Kukës, një pjesë të konsiderueshme të becianëve që i takoi, i orientoi të shkonin për në Shëngjin. Na jemi familja e Imerpljavës, jena 4 vllazë. Po Zef Ndojën e konsiderojmë si vllah tonën dhe është familje pjesë e jonja. Kanë kanë ditë shtira, por thonë që njerëzit e mirë një ditë shtira. Balaj që ashtë është. Na kanë shtu në i këta, 6 mujnë kemë në i shpitilë. Unë me plakë në 2 qikat e 2 djemët. Na kanë pritë mirë familja Zefit. Atërimi dalë për aty ishët i mishku në Shqipni edhe atja dalë për para, na ka marë, na ka sërhu. Na ka këshyrë si me si vlazit e vetë. Dhe ishala për të mirë që të morë, ishala dhe aty në është. Zef Ndoja në ka zbarë këtyre në këtë fshatët si fshatë. Oshë një njeri shumë i madhë për neve, ka qenë shumë i madhë. Na në vitin 1999, si fshatarë, kem dalë për këtë ujtë, kem shku për Shqipëri, e me Zef Ndoja në ka dalë para, në Kugëz, në ka pritë, në ka strehu në Shënkull të Lezhës, po flasë për kohën e luftës. Kur Zefi ka qenë në Shqipëri, në ka pritë 250 fshatarë, kem qenë, në ka strehu dhe në ka mjeku të gjithëve. Një për ju të rëgoj se në Shëmëri, jem taku me Zef Ndojnë. Zefi ka vje me në marne, me në asu në Lezhë. Edhe i kem gjithë 4 bukë, Shqipëri. Zef Ndoja se ka taku vlaun e vetë, për posbeje. Më ka thanë që nuk kom ko, kom është ku me më tjertë. Edhe për këtë arsy, ja kem bërë shumë Zef Ndojës. Fati dhe ishti se
Zefi kishte zemrën e madhe, ishte bujor, kishte mes të mëdhej, austrian, zviceran, italian dhe të kretë poplin shqiptar. Një thonje e vjetër e mësisë Gjakovës thot, burat të blaj nifen e ditë të vështira. Një ndërta ka qenë edhe Zefi, i cili gjatë egzodit që e kena pas gjatë luftës, në ka pritën në Kuks dhe në ka marrë me veti deri në Shëngjin, ku në ka sistemue me një kamp, ku kena qenë me përjashtim të Becit, kanë qenë edhe 22 fshatra tjera të Dushkajës dhe të komunës të Deçanit, komunës të Pejës, duke fillu Mesniq me Cermian, me Kodrali, me krejtë regionit. Kena qenë bitë 320 vetë. Për Zefin, kom vetën fjallë të mira, vetën fjallë të që smuja zë vetëmi përshkruhe mëndimin dhe kujdesin që ka të rëgu ndaj nesh. Kër kanë kaluar 20 vite të luftës, ishin ditë vështira të asaj kohë, cilën sot e meritojmë lirinë. Kem disa fjalë për të thënë për Zef Ndojin, i cili ka pas vepra shumë të mira. Në ka ndimu, kur kem qenë refugjat në Shqipëri, të vlezërit tonë, ajo konë një njëri shumë i madhë, i cili në ka ndimu fort. Një njëri shumë bomirës, gjatë asaj kohë, si tash nuk është në mesin tonë, nuk e harrojmë kur veprat e tina, emnin e tina, si Zef Ndoja. Zef Ndojin, unë e kam njohë pikrisht këtu në Shëngjin. Ishte një burri qetë, njëri human, kishte ardhë i shërbende edhe nga në shëndetësore Shëngjini. Unë gradualisht jam njohë dhe më shumë pastaj me te, jam njohë me kontributin që ka dhanë në Nika i Mërtur, dhe më vonë pastaj me Zefin që unë njohëm shumë, u njohëm me kontributin dhe a i qenë njëri më promotor bashkë me Patër Luigjin për të sistemuar shqiptarët e Kosovës nga të disa trevave, Gjakov, Deçan e tjerë, sidomos në komunën e Shenkollit, me mestrëhim, me veshmuafje, me ushime, me medikamente mjekësore, gjithçka që ata kishin nevojë. Kur flas për Zefin, kur njihem me historinë e Zefit, më shkon në përmend edhe Marjani, edhe Prendi, edhe Skënderi, që po Marjani për shembull mund të ketë kuruar dhe shpëtuar jetë njerëzish dhe mund të jenë qindër kosovarë që i kanë sjellë për vizita në Shqipëri të specializuara. Po kështu Prendi, ku dhe Skënderi me punë dhe me djersin e tyre kanë dhënë shumë ndihmë në Becë Gjakovës, në Gjakov, për shumë njerëz në nevojë dhe familje në nevojë. Marjani, Skënderi, Prendi janë vëllezërit e Zefit dhe kjo si thoshë ka në gen humanizmin dhe bamirësinë për gjithë njerëzit. Pra, është një vlerë e kësaj familje. Unë praktikisht jam mik dhe një veten pjesëtar të familjes Ndoja. Jam shumë krenar që shpreh atë realitet që ekziston për familjen Ndoja dhe jam i bindur që kjo traditë, ky gen, ky humanizëm që kanë ato, veç se do ta çojë përpara. Unë quhem Shkëdhën Maxhuni, një herë jam edhe bashkëfshatar, bashkëvendas i Zef Ndojës, por foli edhe si kryetar i bashkisë lokale Becë. Ne jemi me fat dhe ndihemi sot asaj dite krenar që e kishim dhe ai gjithmonë do jetë, edhe pse nuk është në mesin ton fizikisht, ai do jetë në mendjen ton dhe zemrat tona si një burr tamam me vlera kombëtare shqiptare për gjithë popullin shqiptar. Zef Ndojin, kom posë nderin të një përmes vllau ti Marjan Ndojës, të cilin e kom vizitu disa herë në Shëngjin dhe me ato së bashku kemi dalë dhe kemi vizitu të gjitha ato lokalitete, ato komunitetet të cilat Zefi me punën e ti humanitare në vitet 90 ka bënë që ata të rinxallën qoft në aspekti ekonomik, qoft nga aspekti i mbijetesis për kushtet të cilat në atë kohë ishte
popullata në Shqipëri. Kam qenë dëshmitar kur njerëzit të lokaliteteve të ndryshme e kanë prit me aq respekt, me aq miradi, me aq si kur të ishte një njëri i shenjt për ta. Edhe në të kumpo vetë momentet caktune, në emocionet e tyre, në sëtë e tyre, në lotë e tyre, në përqafimit e tyre të cilat i bënin zërndojës edhe i thëshin se kë në ka qelë magjën, sepse edhe bukë nuk im pasë, por në gramë për familje. Disa herë kam tentuar që të bëjt fotografi edhe të bëjt gjerimin me kamirë, sepse une këm bëjt gjithmonë në aparatin edhe kamirën me veti, ka këm shku, por modestia ti ka qenë aqe mo dhe shpirti ti, human edhe shpirti ti, ka qenë i tilë që nuk më ka lejo theshte ju se pasaj e hum atë idealem dhe nuk kam dëshirë që puna ime të materializohet ose të interpretohet në format të ndryshme. Shpirti ti madhë, humanitarë, e kumpohen në ftyrat, në emocionit e ati komunitetit, ku kemi qenë zbashku me Zefin, qëfar pritje, qëfar respekti, qëfar dashurie kanë dje, këj për ata dhe ata për Zefin. Një njëri human dhe aktivist në gjarët e vitit 1999, kur fatet e dheot dhe veçanërisht Kosovës ishin nëllë kryq. Ai dha një kontribut veçant për refugjat e Gjakovës, Becit e Metej, për t'i strehuar në Shqipëri. Karvari tyre i pa shpres që u njës nga Kosova, drejtim Kuksit, në kryet të tyre, ishte Zef Noja, i cili dhe me parë ishte bërë një aktivitet human në krahinat tona të Leshës e Metej të Shkodrës, Shëngjinit, për t'i mua shqiptarët. Si rrëlloj, ai e njëhte të terrenit dhe arriti të orientoj refugjatet dhe një pjesë i solin e Shënkoll të Bregut Mac, një pjesë tjetër i dërgojnë Shëngjin. Unë isha drejtori i shkollës mesme të bashkuar të Shënkollit në atë kohë, kur me gjithë gjithë me refugjatë e Gjakovës me nënkryes Zef Noje, Marian Noje, Shehon e Gjakovës, Jusen Mërtizaj e tjerë, të cilët ishin raskapitur, dhe me njerë me nënkryes priftin e Shënkollit, asaj kohë, Padre Luigjin, morë me masa për t'i strehuar atë. Ne më lodhë me këshillin pedagogjik të mësuesve dhe të shkollës mesme të bashkuara me të gjithë nxënësit, prind e Bregut Mac, erdhen dhe strehuan, morën masa për t'i ndihmuar këto refugjat. Po në krye këtij aktivitetit ishte Zef Noja, i cili e pasu strehuan këto refugjat, sillte ndihmë me kredibilitetin që kishte ai jashtë dhëut, deri në Amerikë, soli njima për refugjat. Çdo familje të Bregut Mac u strehuan familjar nga Gjakova e nga Beci. Kishte një konkurrencë për këtë kusht të marrë ma shumë. Në ta ditë vështira, të ati marsit të vitit 99, aq sa ishte kontributi i luftë me armë që bëhe në male, aq që ishte dhe njima që bëhe humanitare, që bëhe për mira, milion shqiptarë që kishin ikur nga trojet e tyre historike orë në Shqipëri. Sa po përfundoi lufta në Kosovë, Zefi u përkujdese edhe për kthimin e një pjesë të Becianëve në vendlindje. Por, edhe pas mbritjes në shtëpitë e tyre, ai u përkujdes për t'u dërguar ndihma të ndryshme për të kaluar ato ditë vështira. Gjatë luftës 1999 ne kemi ikur prej okupatorit serb për Shqipëri. Ne kanë prit vllazërit tonë në Shqipëri shumë mirë, po gjithashtu Zefi ne ka dalë përpara, ne ka strehu në Lezhë, po shka është ma mirë ashtu. Dhe pas luftës, Zefi ne ka ndihmu të shpia të kallës i ka kallë serbi, si në Becë, si në të përfshatra tjera për rreth, ju ka ndihmu me ndërtimin e shpia të reja, ose si pas në gjonat ju shqimore, shakat pas në vojë. Shaka qenë ma mija, se aja është koni njërë i madhë edhe për njërës e mëdhaj, si për shemë në Austri, në Itali, Zvicër, Gjermënisi, ka pasë maradhoni me burrat mëdhaj, me njërës mëdhaj.
Edhe bashkëpunim me ta I ka kryer këtë këto meritat që I kemi pas pastina pas lutës. Veprimtarinë e tij humanitare, Zefi nuk e ndali edhe pas çlirimit të Kosovës, duke u interesuar për të siguruar donacione për rregullimin e shtëpive, të ndihma të tjera që ishin të domosdoshme për banorët e fshatit Bec. Vlen për t'u theksuar se me iniciativën e Zef Ndojës është bërë rinovimi I shkollës në Bec, por edhe shkolla e lartë pedagogjike dhe shkolla e mesme e mjekësisë në Gjakov, ambulanca e Becit, shkolla Zekria Aregja, shkolla në Marmull dhe shumë institucione të tjera. Nuk maroj me kaq kontributi Zefit. Ajo bani e ambasadori I vërtet I lidhë Shqipëris me Kosovën edhe mas luftës. Lesha, Brigu I Mac, Emetej, së bashku me Marian Dojen, që nga vërmoshi në shkollat e mesme të shkollës, deri në Gjirokastër, janë ftuar në Kosovë, në Gjakovë. Me këm gullin e Zefit, ne kem kriju misi dhe qantë në Bec të Gjakovës. Unë me 2-3 kolektive kam bajtur në Gjakovë. Ishte këm gullin ati, humanizmi për mikpritje, jashtë zakonshme. Kam vajtur me kolektivin e shkollës mesme bashkuar të Zemenit. Kam vajtur kur isha drejtor në shkollën Ali Demi. Ali Demi si metën të habitur ma mikpritje që organizoj Beci dhe Gjakova me në kryp me masa që kishte marrë Zef Ndoja me shok të ti. Duhet theksoj diçka që Zef Ndoja pastaj me njëherë pas mbarimit të luftës në bërë që të njohim edhe familje Ndoja. Familje Ndoja ju them me plot binje se ka një domethënie të jashtëzakonshme për gjithë lezhianët. Nuk kam parë person në rrethin e Lezhës që të mos e njohet edhe Marian Ndojën, edhe familjen Ndoja, sepse ato janë shndruar si një element I përbashkues kaq I fortë sa unë Marian Ndojën e shikoj si lezhian dhe si shqiptar I Kosovës. Zefi ka lënë një emër të mirë e të respektuar. Familja Ndoja ndihet krenare për kontributin e spikatur, humanizmin edhe për kushtimin e tij. Kam vështirë të flas për vllajën tim Zef Ndojën, I cili nuk zgjedhet në jetë tash 9 vite, por krahas dhimbjes është edhe krenaria, sepse kudo që shkoj, në Shqipëri, në Lezhë, Shkodër, Tiranë, në Kosovë, dizaj fjalë më të mira për kontributin e tij, posaçërisht në çështjen e humanitetit. Kam obligim t'i falenderoj edhe bashkëvendasit e mi, të cilët që 9 vite Zefi nuk gjenet në jetë, por, në thonë drejten, gjdo vend flitet, mendojnë qka me vepru, qka me bo për Zefin. Kështu që Zefi ka qenë një zemër malë, një humanist I malë, edhe më burë me të kaluara në vëllajt të Zefit. Krahas malit dhe dhimbjes, Në përshkon një ndjenjë knasie që patëm një vlatë të tilë, një vlatë që ishte I përkushtuar për familje dhe për gjithë njerëzit që bota ti I rrethonte. Zefi syrse në moshën e re, morë rrugën e mërgimit, shkas I rrugës e mërgimit ishte që baba ynë I ndjerë, Syrë së në moshë të hershme, ishte invalid, shkas I pasojeve të vujtjeve dhe tortura nga klika e Rankovicit. Kështu që Zefi në moshë të re, u detyru të jenë në kry familjarë, që I siguron të gjitha të mirat materiale që familja I kërkonte në atë kohë. Esë si dhe mos, në veçanti, kishte një kujdes të veçantë për shkollimin e tre vllazëve, që ishim me moshë më të re në sesa Zefi. Kur flasim për Zefin, duhet të dim që po flasim për një intelektual, po flasim për një përëndimor në kuptimin e plotë të fjales, që ishte njohës I disa gjuhëve botërore, por ndër gjitha gjuhët që Zefi komunikonte, ishte një gjuhë veçantë në ta, në mbrendin e ti boronte një gjuhë veçantë që ishte gjuhë e bamirësisë. Gjuha në të cilën me atë gjuhë I gjente ma letë, komunikonte ma letë aty ku popujt e varfër kërkonin ndihmë. Ndër atë kohë,
Ndërata popuj, ishte edhe vendinja jonë, ishte Shqipëria, ishte edhe Kosova. I falenderoj të gjithë ata që respektojnë dhe e mbajnë kujtimet e fresta në të mirë, të bamirësisë dhe në respekt, në respektim të vllajtim Zefit. Është ndjenjë krenarie dhe mjaft emocionuese që fëmijët të flasë për babajnë e tij. Jeta dhe vepra babait ton ishte e orientuar kryesisht në humanizëm. Kjo bëri që ai të na lë shumë shok, miq dhe dashamirë. Me qenë se veprat humanitare të babait ton përmenden edhe pas vdekjes së tij, ne fëmijët ndihemi krenar për të. Gjatë gjithë jetës së tij, në përkushtimin për njerëzit, Zef Ndoja u dhoq nga porosia e shenjtores Nën Tereza. Të duash, do të thot, të bësh gjëra të vogla me dashuri të madhe.